Anis Mehmeti po bën një sezon të shkëlqyer në Championshipin anglez, aty ku është ndër më të spikaturit. Sulmuesi shqiptar që po shënon dhe asiston rregullisht me Bristolin ka rënë tashmë në radarët e Leicester Cityt. Velprat po kalojnë një moment të vështirë në Championship dhe mediat angleze raportojnë se janë vënë në kërkim të një sulmuesi që premton gola. Diçka të tilla kanë parë te Anis Mehmeti, i cili pret tashmë lejen e klubit për t'u transferuar te Leicester. Këta të fundit do të tentojnë sulmuesin kuqezi që në merkaton e janarit dhe nëse nuk ndodh, bisedimet mund të zgjaten për në verë. Anis Mehmeti ka gjetur golin e radhës me Bristol City në Angli, për të është rrallë që të shënoi me kokë, por ja doli pikërisht sot në transfertën e Portsmouthit. Goli i Mehmetit vullosi rezultatin 1-0 në pjesën e parë. Ishte minuta 17 kur shfrytëzoi momentin e duhur pas kruzimit. Sulmuesi shqiptar po kalon një formë të shkëlqyer prej 2 sezonesh, megjithatë Silvinho nuk e llogarit nga viti 2023. Në përfundim të 18 javëve të Championshipit, Bristol City vijon të synojë Premier League-ën, vetë Mehmeti po i udhëheq. Deri tani ka shënuar 6 gola dhe ka dhuruar po aq asist, duke qenë kontribuesi i dytë më i mirë i ligës në gola plus asist.